ëndër e kam pasur. Në me punu, kam punu shumë pak në të, pikë se pare në aspektin gjysor. Unë në gjurë Shqipe kam ujtën vetëm të komunikoj kështu minimalisht, me hangër diçka, me pit diçka, that's it. Lajme, kur kom dëgjuar, shembol, kur është bërë virale të vëshëja, kur është hapë Shqipëria, e mbaj mend prindjen pa të instalu satelitin, edhe folqen, ata, a im tëjke, jonë të folë Shqip, babi, une mu doke si italian, që si greqish, si something like that, dhe më nuk, nuk kom pas mundësi me kuptu, as me komunikuar. Njëkosisht edhe kure kom njoftuar zojnë time, në mes të viteve 90, ka qenë t'il që kam komunikuar anglisht, nuk kam mujtën mi thonën Shqip të dua. Mu më ka dok, dyqysh... Si kur me raj, dyqysh. Feelingi, dyqysh, nuk ishka atë, ja. Ka më thonë, I love you, abe. Sa shte shpirtit. Osh pak më ndryshe. Kështë që kam pas problem në këtë aspekt njëherë, ama on the buzz, në jetën ti më okon, gjdo herë më on në preshe. Me okëthim preshe. Edhe me kontribu në Preshev, me ndimu njerëzve në Preshev, ama jo në politikë. Jo, a jo? Naj, këtane në ndër nuk e kisha pa që mujë të futëm në politikë, por që tjetoj në Preshev edhe t'i bif mitemi në Preshev, ajo ka qenë ndërje. A keni me nduar ndë njëherë, diku fail, shpirtin tuaj se do t'jeni kryetari Preshevës? Naj, ka qenë totalisht jashtë interesit tem në një farloj formë. Apo? Politika nuk më ka... Nuk më ka... Në Gjermani, politika nuk ka interes. Jo. Në Gjerman të rritë dhe të rejat, shumë pak e kam bilës problem participimin e zgjellit në Gjermani. Nuk ka shë interesi atë, dhe nuk ka qenë asë të ona. Asë të ona, asë të vlajin. Por në Preshev ndodhë të në pastaj, mësi jam këthujër, 2013, pastaj ndodhë diçka që na u imponuar të hymë në politikë. Në Gjermani... je i trajnuar për me qenën me menduar në drejtim të zgjidhjeve të problemeve, jo të analizave. Analizave duhet me marrë vetëm një kohë, pastaj duhet me hi në fazën e zgjidhjeve. Këtu të ne është pak ndryshe, Edi. Këtu analizojnë, analizojnë. Këtu ka vetëm analizë, nuk ka zgjidhje. Këtu kur zgjidhje nuk t'japin. Për mua një pjesë e inteligencës është me gjetë edhe zgjidhjen e duhur. E na imi mësuar që kur i njoftova të rritë dhe të rejat, atëherë ka ndodhë diqka, ata thoshin diqka, unë analizoshin, ama zgjidhja është kjo, zgjidhja është kjo, zgjidhja është kjo, edhe pastaj e gjetëm një farloj formule të përbashkën me të ri dhe të reja që të themi, hej, hajde, e iniciojnë një parti politike. Dhe nuk ka qenë një ondër, një vizion, po thjesht ka qenë momentet. Kërë vërtet qenë ka imponuar të kjo? Ja, në një farloj formule imponuar. Edhe kanë gjetë një që i ka pri, të cënë mund kanë votuar dhe unë i kom pri. Edhe më saroni, si interesant informacioni, unë jam ma i vjetrin për ti. 47 vjetë, unë këtë të rritë të rejet të Preshevës i kam bazë veti. E kështu që kjo ka qërë. A ju imponuan këta tri dhe këto treja dëshiren për politika, po ndoshta ende nuk e doni ju me zamër politike? Ah, për neve, atëherë, a disi ka qenë. Për neve ka qenë ta urdzojmë një pushtet 12 vjeqar, famë këtë,